Shëndetje, Kodrosha, që ndërë me hyrë të snore i këto. Pak me gumi, më cilë. A dhe nga të zhëndetje? Të shëndetje. Ciao. Todos, todos,
Dice tutte storie dell'antica. Ne çikiliyet sen ay çiki. Bak baş. Demi çel de snor informatsiya mani. Ey çoman. Ta bu. Moin pizza, ama makarona. Ta sen de suma. Şkam pastan dor ta bu kompira. Sen güzel.
Thank you.
Sto rollando il crack, amore un caipie. John, qui, vai su sentire. Vieni Erdi, Fadoscia. Fadoscia, ciao bene di mira, sei qui di punta. Mi faccio un test in suma? C'è sto un rollante qua. Una camba di te. Hi guys. Oh.
sot e krym, ka qenë një ditë madhështore, një ditë e bukur, në Rolanti ka të fantazi, kishina shumë e madhe, vendi madhë, vendi bukur, edhe për familjarë të prejtë, ja vjen me ardhë. Vakit bu vakit.